O djema, o mujt. Vallaj ka dole. Qysh i ka lut rrugës? Mirë be po zor me gjetë vallaj. Allahu e rujt, shyqyr që jeni jo. Faleminderit. Faleminderit shumë shyqyr. Djema si jeni, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. A u mërzit? Po, u mërzitëm. Shumë keq. Like ja u mërzite. Respekt. Mos me t'rrejt, jom mërzit si fill jom met. Nuk o najs dikush me dek. E sidomos axha jot për jetë. E vërtet. Vllezën ka një ragice, knaqnu krejt. Për jetë. Të rrit nera për jetë. Keq që s'na kallzove, morëm vesh në gazetë. Ani Lik? S'di men, faleminderit që kini ardhë në këtë ven. Kini ardhë respekt për Likin, kini ardhë apet me pa për axhën e vet që ka dek, respekt për jetë. Liki men, a u mërzite ngushllime? Ngushllime. Kur mora vesh për lajmin mu çun jo dy tri kime. S'besova që jo për nime menova që ke me t'nime. A i them të të zylit ja bën dy vëzime. Ja faleminderit bereqet paç, pak ma herët dytë hongrëm burek me spanaq. Na lotëm për kos me speca po e lam veç për qaq. U dash me marr pite gulash plus sutlesh. Dul njoni na njeki me një kallash. O zot sa i trash, motherfucker. I kum thonë, a gjashneq, Liki vorrin s'ta ka leq, ai me një tur e me leq. Koke zbe Liki, s'paska met n'ftyrë kurrfar langi. Ku ke bo katunart, paska ik edhe funky. Qa jeni tu thonë be djel? Respekt njeri, peace. Liki kush janë këta djel? Le be njeri funky, i shtu që krejt monkey. O axhi, këta janë shokët e mi nice, këta janë krejt gangsta paradise. Ky plaki po mbërtet se ai polici Miami Vice. E tjetër ja është Vanilla Ice. I shtu që Vanilla Ice, i shtu që me çapuk është i huqt, ja po ta myt një pulë klluq. Tani u qu i shtu që faqet me mi kuq, unë u msheva nër kauç. A ti na e DJ ka e qartë ta ka bo një mpuq. O njeri m'bark ma bani një duq. Amo këtë sene s'po m'knaqin, se nuk e kam ma të madhin, nuk e kam axhin. Axhin tem, axhën shneq, vorri ju ka leq, ka ik për jetë njeri, ka shku në xhenet. Njeri, Aty të pyet pret. Ty e mu të pret, kena me shku apet. Tret. Njeri respekt, zoti ju lash nash. Kofshi dhe kofshëm shnash.